Vllazër besimtar, po e shohmë ne se dielli i Ramazanit veç është skuq. Çka do të thotë është skuq? I është afru vllazër perëndimit. I është afru përfundimit. Dhe kjo është një sihariq për ata të cilët morën pjesë në agjerim. Për ata të cilët agjeruan natë edhe ditë, me etje dhe me uri, edhe kur e shohin sot diellin e skuqur, edhe kur e shohin që po afrohet përfundimit, është një kënaqësi edhe gëzim se një ditë me këtë vepër të madhe ne kemi me dal para Allahut fuqiplot. Andaj vllazër, ata të cilët nuk agjeruan, ata jetuan në ëndër. Çka do të thotë jetuan në ëndër? Ëndra në momentin që ti zgjohesh edhe del gjumja e përfundon, pavarësisht se sa je kënaq dhe sa e mirë apo e lumtur ishte ajo ëndër, në momentin që del gjumi, ajo ecë dhe mbetet ëndër. A ju që keni agjerue, ju keni punu me realitetin e kohës edhe me momentum, ma të vlefshëm edhe ma të çmueshëm. Ju keni agjerue edhe keni vlerësu kohën dhe ju vllazër ju pret shpërblimi se ju nuk keni qenë në ëndër. Po ju keni vepru, keni punu me vepra të cilat do t'ju përcjellin edhe në varr natën e varrit, do t'ju përcjellin edhe në ditën e ringjalljes, po do t'ju përcjellin edhe atë ditë kur të dalmi para Allahut xhaleshanuhu. Andaj vllazër, Ramazani sheriketu temin është një lloj organizimi, është një lloj ibadeti i cili t'i jep dy kahje shumë të rëndësishme vllazër. T'i jep dy pole shumë të rëndësishme. E para është ta pastron të kaluarën tone. Ta pastron kanë mëkatet tuaja, gjunohet tuaja, të kaluarën tone, magfiratan wa rahmatan min Allah, përmes mëshirës edhe faljes së Allahut, ti me agjerimin tënd që ke bë, Allahu xhaleshanuhu do t'i falë mëkatet edhe gjunatet tuaja. Nuk është pak vllazër për një muj ditë njeriu me pastru të kalumen e vet, ashtu që shta pejgamberi alayhis salam. Kush do që agjeron me besim edhe me bindje, i falen mëkatet edhe gjunahet. Kjo është vllazër siguria e parë për të kalumen tonë. Edhe siguria e dytë për të ardhmen tonë, kush është? Itqun min an-niran, është lirimin nga zjarri i xhenemit. Pejgamberi alayhis salam i premtoi besimtarëve, të cilët kanë agjerue, se do të jenë në listën e atyre të cilët Allahu do t'i liron nga zjarri i xhenemit. Dhe ti tash pe siguron të ardhmen tone. Nuk e ki dert se nesër vdes. Nuk e ki dert se nesër e lën familjen, e lën pasurinë, lidh gjithçka, se ti e ke i në listën e të lirumve. Andaj përmes agjerimit edhe të kalumen tonë e kemi pastru, po e kemi siguru edhe të ardhmen tonë.